N, E. Kush ka le penalti? Thash, aj, thash, është do ka djalë për punës. E kecë. Çka keni tash me fol? Ftyrë. Po, pa, nuk e kuptoj si mund është me Ha? Erdhe me, sekond. Unë nuk e kuptoj si mund është me pas paragjyki, që për shembull vetë me Edin kam pas të debat. Po është loja, a din, po si njeri, mos mund të Çka nuk po di me lujt ajo kujma. Po, Veç kur të po, aty po më djeg mu. Kur të qartë, Po kjo është, çka po më pengon mu? kur të prish në ka tru. Se s'po ka, S'ka lojë. po, edhe kur më nërë është diku në diçka s'ka. Po ti pas keni lënë do biskota për mort mua sa si pas keni hangër. Dali të mua. Ne gjuj po të një jo të masedit. Luqk. Hajde dit. Rash. Përse, po ne jepni ato të një. Po hajde, edhe ti? Që ka, më e? Po më si se kam që ku është? Pa, pa, se po ta më dhe gjaketën. Hajde. E, tani që sërim shumë jashtë edhe që sërim shumë gjatë, jemi të gjithë me cigare. Sepse të të imunitet të qërë. Që shkela lajt në një kohë si budall veç Po, jashtë. Ke cigare, ke cigare. Në çdo klip të pi cigare. Lërë, pastaj, ajo është. Vetëm të pi cigare. O, kam u gnos me këtë ne. Kjo mu naj. Nice. Sidomos këto më rëna. Çka? Po pra, sidomos. As jashtë. Po jo, po le jashtë, jo që jo. Jo, jo. Tash unë po flas me njerëz të mi. Jo. Ashtu, më pëlqen ky maestri si me nënë. Selli me një sen. Kur ti nxjerrën ky, kam ja ba grrrr. Qartë me unë. Prit neve. E besë mirë, bo. A po si ja gjujt, ja gjujt, apo s'kë... Po mi njëron tash. E pave, si ja gjujt e dikunja. Po jo të zë. Unë e du Nuk e me... marrë se po flisë edhe që parë. Ju keni pritshmëri kur ai aq e ka hapin. Jo, nuk kam pritshmëri. Ai gore po ban. Nuk kam pritshmëri hiç prej tij. Okej, okej. Ai ka tregu vet. Çka mundesh me prit prej tij? Prej Labinotit. Prej Labinotit. Ah, po, wow. Jo bro, e ka tregu vet ajo, s'është. Ai vetë e ka tregu. A e që vesh kur bëni, kur i bëni që në plane, kur i jashtë. edhe Po pra, tani edhe shih, him rënë, s'di ma ka më sjell. Natën e mirë. Natën. E po, a di sa keq është ajo? Po e desha unë prej fillimit, thësha veç të ambientohet pak një 2-3 ditë edhe e sheh. Edhe para se më është dikush diku po të thonë, kupton shumë gjana, dhe ai ka ardhur këtu, Nëse ma ai mbase s'ka qenë jashtë. Mbase ka qenë në një ambient tjetër dhe nuk ja ka iden fare. Teze, din gjithçka. Edhe mënyrën si që ka, a din, nuk është as, nuk është përgatit aq mirë. Sepse të paktën ti kur e përgatit diçka, nuk do të me lanë dyshimet e tjerë. Në momentin që ti e zhvilloni muhabet, pa dashje. edhe janë do grupa, Mirë. unë i shoh, se unë jam këtu. Unë e di këto çka po ndodh. Të paktën këtu e di çka po ndodh, për jashtë unë nuk di kurrgjë. Po këtu mrena e di, se vëzhgoj. Merret vesh. A kupton? Ai- Merren vesh gjana. Bo, për mu dështim. Merren vesh sendet. Ma keq Edhe boll është keq ka do që- lajmëron. Po në qata thash unë edhe veç dashta me mos me u dok jashtë sikur bullizim, se këshë me demek s'pe dojna kurkush Jo, ose bre, diçka, jo, jo. se mirë Jo, se ishte ardhe. qasja e atij shumë e keqe. Dëgjam. Veç Bro, ta e pata. e Se pa në qasja e atij tavolinë. shumë e keqe. Ai erdhi në tavolinë, John më të po që Shife. thanë më kap mua e lëndrimit, po hiç alo. Shumë është e thjeshtë njerëz të mi të dashur. Çka ke, thuma ta tham. Po. S'ki nevojë mi thonë regalit, me dal te muri, Po pse shkon me tonë kalu të kamera? Njëri te tha ti. shinat, Se unë me unë marr deri tash fjala sa po po mujt bjen. me pa, më duket pak si kompleks Çka do që inferioriteti. t'jetë? Ai, Duket pak kompleks. Po duket. Kur e kërkon me ngulm të hy, të hy, të hy, të hy, të hy. po, Ajo që aty brava. Jo, Vetësia- si, po jo. Po nuk bën me në ardhë Nice. njeri në E vetëm mënyrë me ta besu. Mu ngushtu, Jo, edhe me am kanë kupton. dhënë veti ndoshta të lënë televizor si Ai po të ketë ardhur Nëse ndryshe, diçka ne ke, jemi duhet aq më thonë mu, njerëz ngusht. pozitiv, direkt. që ne kishim Ose pranu ja shumë, e do ndjej shumë rahat. Po na nuk Na më duket që nuk jemi shkuar, mik pret, sa kupton. Po, pra, që po Unë them, unë e di veç që ai që ka ka munu me di gjëra, me bë me që kalu ka këtë veç mesazh. pungoj, Se ka mu munu. se Sa është e nuk- vetmja ankora di salvezza, si thuhet shqip, do të thonë ku mundet Me u kap. Hop për me pështu. Se i ka Ka dalë do keq. që Sidomos me duhet, çana për ka thënë mua shembull, Lendrimit, a din mbrëmë. Ja është. Një argument që ti nuk ban me prek. Në fillim është interesant, se njerëzit kanë qef dinamika. Po që ka me konë fillim interesant Po është. se dinamik tani sa të hysh, sa të shkelësh Po, këmbën e po, i parë, duket të të interesant. flasësh për orientime seksuale, vëlla, se Edhe është turp. shohim se çka do të si do ta bëjmë zhvillimin. Kush je ti në fund fundit? A kupton se fort këto keq është. kolonizime. Po unë kam përshtypjen që ai ka dash me bë polemika që në fillim me me ngul po nuk është këmbët, se metoda e ka duhur. ardhur me vonesë, me atë idenë që Po po, metodë shumë e gabume. Është Është lehtë, po me Shumë e majt gabume është dhe shumë e Pikërisht, keqe. Sinqerisht. e ka gjetë mënyrën e gabuar. Metodë më të keqe, se edhe sikur po të ishte një tentativ, ti këtë gjë mundesh me bë mas i mujt e gjys. Nëse hin mas i mujt e gjys. Jo kështu. Mërzi i kam shumë tentativat. Ha? Kur veç tenton, Munohet, provon. mundohesh. E po mundimi plus përgatitja dhe dështimi Nuk nuk tregojnë. është- Në përgjithësi nuk është mirë. Me mua çuditërisht është kështu gjithë shumë dashuri, shumë Bëni mu, Me unë nuk ha mish, komplimenta, mi thash me ban mirë për gjëra, tru me hangër. Jo, në, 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 në asnjë moment nuk është se i kom thonë ai sen kështu. Gjana duan me u thonë traq. Bile, Unë unë atë ngacmoj. mramje natën e parë kur Nga kem, cmoje, ke parasysh e, e në mramje në një atë farë natën e mënyre i parë, bëj pak Po, kështu. po, e dje që gjujti kunja këngëtarëve, Gjithmonë e marr shembull. juve e që vetën. knoni, gjujti kunja. Nëse Po, po, unë- unë jam, e, e, nëse unë për shembull kam diçka me dikon ose dikush ka me mua. Shumë e th- është e thjeshtë, unë gjemi, debatojmë, e të hollojmë muhabetin. Edhe, Po, po, do me thonë, po, gjejmë një zgjidhje, një përgjigje, një pëlqim, një mos pëlqim, edhe në rregull jemi. mramje Ajo që të kem që kuptu. ato mbram, Po apo mbram gjithmonë kur kuadër kurinja të një si s'po bisede, thonë, të se një si po debati. prom. Unë atë Debat thash, me fjalë, se po ta e afër. qetë, Thash, Qa është me argumente. hine- Mënyrë hine konstruktive. Jo kote, po. Me Për argumente. ndryshe nuk ja vlen. Tash na mi kprit. Me argumente, Unë e kam pa me gjithmonë. ta s'ja vlen, sinqerisht. Me Vjen keq. argumente, Luçka. Për mu nuk ja vlen me ta. Tash flas nisna gjithmonë për vetvetes. Si cili. Se nuk ban, burr. A qasje, lehaj qasjen kundër nesh, po qasjen që ka pas kundër këta mram që, që knojnë, a dini, janë nisët, unë jam solist, nuk jam kështu, ne, ne, knej. Unë i thash kështu se për këngëtar i kemi të mirë këtu, edhe për këshilla shkoj te maestra, jo te ti. I, i futa një kështu bravo. Po, sot. Ushtrimi kështu. Duhet me pas kujdes se thjesht duhet me pas kujdes. Në mos që kështu, kishte njerëz si kë, edhe rrezikon me, me të zgjedh keq, a kupton? Jo, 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 po them, nëse ja jep zban me lëshu, a kupton Që që dhe unë kur njët nuk kom leju dhe është e vërtet. Kjo është fakt, zotin e kom dëshmitar. Tash okej, në kuadër të lojës ndoshta pak njeri duhet me dalë për vetvetes në atë kontekstin që me demek, ti budall këtu asnjëri nuk jemi, edhe se cili e ka pozitën e vet, dhe se cili Patjetër. është i dëshmuar. Patjetër. Jo rastisht edhe jemi këtu. Tash, nëse flasim për tema konstruktive dhe debate konstruktive, ato gjithsesi që kanë zgjidhje. Po. Qoftë pak me ton më të naltë, qoftë me ton më të butë, Po, ajo edhe- duhet patjetër me kalu në debat, që me u arsyetu që tha dhe Klodi, nëse ke argumente dhe nëse kom kontra-argument, në rregull jemi. Po edhe po nuk pati zgjidhje, Ama- po shkëmbim opinionesh, pa Opinione. arrit një zgjidhje të Pajtohemi, përbashkët, mos a pajtohemi. shumë në rregull ajo punë. Ama ti për Patjetër. shembull, ti për shembull, unë, kërkoj ndjes, unë, nëse kom një farë, që ky është gabim shumë i madh, nëse tash unë kom një antipati ndaj dikujt, edhe ato e, e, e transformoj në urrejtje ose në Po. diçka që kur gjo s'm ke bo për, për çfarë arsye, unë me të thumbu ose me të sulmu pa arsye. Duhet patjetër me ekzistu një arsye. Atëherë me mu diçka me të vërtet nuk kanë rregull atëherë. Se ti s'mundesh në atë kuadër as debat me hap, Po. sa aty me njëre fillon, Jo, edhe po e hapën nuk ka me qenë debat. nuk është i, i, i shëndosh. Gjërat e stisura. A më kupton? Të stisura. Edhe unë e kom një të mirë, unë e me njëre lëshoj venin edhe të thom, a po, ani, s'ka problem. Mos ma thuj mu, pse më fol për vetën e tretë? Po. Kur personi s'është në- prezent, Bravo. kështu tu jam fytyrë. Po. Mu, s'ki qka me më thonë, nëse ki me mu, mu thuma. A mu me ma thonë, unë atër automatikisht bona i dyshim, se unë tash për shembull di diçka që dikur s'din. Ma ke thonë mu diçka, dhe unë e mbajmë sheft, ajo është që njerëzore. Ti çka kemi dikon, pastroj me personin fjalë, unë si Ardit. Hajde thuma, kur ma thush në fytyrë automatikisht për 70% përgjysmohet eh, ai agresiviteti i panevojshëm. Shumë jam dakord me ty. Keq kuptime dhe mos pajtime dhe pajtime normal që do, Patjetër që do ketë. po. Po kjo ishte edhe gjë që e kemi kritikuar në ti Albës, për shembull. Për shembull, Arditi i shkon dikujt me një qëllim, vetëm e vetëm se s'po ka çka me bo dhe me shtifi ti, kjo nuk ka normal. Kjo nuk ka normal. Se esenca krejt kësaj, do me thonë, edukative me dhonë diçka dhe se qysh funkcion, qysh duhet me funksionu realisht. Që më të kallëzu drejt, ma vonë nuk është doke edhe normal. Nëse ndaj meje... Jo, Pore, Po, ma vonë, jo ditën e parë. A bre, Normale. Vllaçka jam. Po ja ta në thashë, rregull mas i jam, mujtë gjysë, Po kështu. gjithmonë, gjithmonë, Po jam edhe më gjithmonë, herët, po hyrë gjithmonë njerëz, tu fut pas këmbët, një arsye krijon të një fortë. Kuptoj njerëz. Një arsye Jo, po bazë. që për një me dhe mënyra se si u prit, u konë pak e zjartë. Se njëri nuk E pritet zjarrt ashtu, nga- apo për- nga kupton. shkurtja Kush ka Ai shpet? qysh se në hyrje ja bënën boom edhe nuk u Ama gjujt ai shkret- Pa i pari, vetë hini nuk për e me ka. bë bëm më shkurtën. Shkrep sa kam. Janë Nuk kam përgjegjës të unë. dy. Ajo është çështje e tyne. Po, Qa kemi na, është që kemi na të bajmë atë pjesë? Po, sa e ke diçka personale. Normal, ata kanë hi edhe ja kanë nisë mu ka për diçka që është Ama jashtë mu- bigut. Ama mu s'më intereson hiç. Po, jo, A diçka hiç, hiç më intereson. Ashtu duhet me kanë. Ma hiç më intereson, hiç. Jo, S'mu ty be. S'kom qa marrë unë me të folë Unë sa ty për në vetën e vetëm me të tretë ku e e vrejta, katërt, ma ku e hiç vrejta më që intereson. është që e kom one si Ibro personalisht me të është në momentin e parë që hini mrena. Ai direkt u kthy ka unë edhe tha, ti ku ngu kon krejt jashtë ati e tjetër nivel, tha Po. Abden. Edhe s- për 2 sekonda qysh e ki emrin? Unë e kom edhe unë i qëndroj thash, okej, asaj që- e, Ai- një shprehjes, kush ja bën, ja bën vetes. Po. Unë e besoj isha shumë i qartë se cili prej neve këto këtu e din. Se se ma, ma i meqëm, se asë njoni, e po, shumë është e thjeshtë. Kjo është forma, nëse veç, do me thonë, diskutojmë për një lojë logjike, për një lojë E po këtu logjikë që s'po nuk ka. do, që mos me lënë Po pra pasoja po, ose o, trauma. maestro, problemi është që jo të gjithë e kanë kapacitetin për ta Po, bërë. sigurisht. Po, ama Dhe çështja se është shumë cili mirë e din luan, edhe te. luan me kapacitetin e vet. Po, ama le të ketë logjik. Në Po pra, po kuadër jo të kush do e ka logjikës. logjikën, këtë po them. Sa ajo mandej po e skivon Ne të situata, dy, po merr nëse bëjmë një konotacion. debat, Po. nesër pas nesër ta kesh sigurt se s'do jetë as me ofendime, Jo, as me ngritje sigurisht, zëri, asnjë gjë, sigurisht. thjesht do përplasim mendime. Qartë. Ti mendon ashtu, unë mendoj kështu. Edhe pikë. Pastaj i vëm pikën, a i vëm pikë çuditën është tjetër Është, gjë. qartë. Po në momentin që ti ke disnivel, Pikërisht Po këtu. that's the point. Po që e that's the point. Që kjo që këto nuk po nuk po arrin me kuptu tash. Loj po ama loj loj logjike që me pas të çka më dhon njerëz. Edhe të bukur bre, diqysh duhet me Jo marrë pak vetëm që i thonë nivelin me Amerik ngrit. Amerikan pretending as. Nuk, nuk shkon jeta me pretending, po edhe loj me bo, dhe loj na kemi dhe shumë të llojshme edhe njetë, jetën e përditshme. Po se cila duhet me pas një logjik. Duhet me pas një një, një ku kapet. Po çka Ku, do të çka- çka do babën, të për shembull? Një- një burim prej kur rrjedh muhabeti, duhet me- Okej, duhet me nisja, ekzistu. po momentin që ja nis dush me ditë me majt. Po. Se at- ato që po thu me kon lojë e bukur, S'kaj nuk do me thonë që s'ysh me kon lojë e bukur. Okej, na këtë po, do- po kena qef lula, po s'ka me kon këtë lula. Këtë në rregull është edhe nëse don me lujt antagonistin. Po, në momentin që ti ja nis, maje. Nuk mund është tani manë. Maje dhe maj përgjithësi. Përgjegjësia është mbi gjitha. nuk Edhe ka mënyra Është gjë me më e menin e vet, rëndësishme po këtu. bën strategji, po nuk është i zoti për ta bërë atë strategji. Po, po, a- ai ka hi këtu, jo nuk ju njo, në jo nuk ju njo, ai ka pa gjithçka se shihet prej veprimeve që ka Po pas, shihet, më shihet. fjalët Po që ka edhe thonë. pe, pe, adin me fjalë që i fol, pe qet vetën rana. po kupton. Ama dhe na që shtu të umlet të e bu muhabet se shumë po e Po po de. jepëm. Po. Si, Më mirë. Jo, jo, unë e tash në përgjithësi. Po, po. Kjo vlen të janë nis pri meje dhe tek Se tek për të që ka gjithë. pas impakt me Vllaçka. një anë tjetër, tash të pi bjen që ka, se në momentin që mbledhëm na 5 persona dhe folëm për Jo, jo, në rregull, unë e thash në përgjithësi. Po. Nuk ceka as emna as kur gjë, isha shumë i qartë. Po, Jo, jo, kjo vlen për secilin, normal. Unë isa gjithmonë nisna pri vetvetes, edhe ju drejtova e, Gertushit, mas pari. A më kupton, thjesht, do me thonë, me u lyp ajo logjika, tu fillu pri meje. Pa emna. Unë nuk kam nevoj me, me, me cek emna, se tek e fundit kërkush kur gjo s'më ka bo. As i kom bo, as më ka bo, a më kupton? Veç Po ti mu. momenti që fillohet një, lo, një lojë e lezetshme, një lojë që me të vërtet i duhet, le të ketë ajo shije. Këtu takon vlla çka ja fjalën. U cekën që qato, mos pajtime, mos pajtime, përplasje, a, analiza, e, aty inkuadrohet, më fal. Jo nuk deshta, po më fal, se më fal nuk deshta, dhe më fal unë si nata dhe dita. Po. Se më fal, ti e ke bindë vetë vetën para prakisht që gabim jam. Po. Tash unë e kom gabu diçka, njerëz jemi, gabojmë. Edhe ajo është më fal, vetëm kaq. Po më fal nuk deshta, është më këtë tjetër meselje. Jo, po, edhe më ronë që ai kur edhe atje nalt, ne- mas aty na luvedimeve, Kjo vlen pi meje. Tha, më Ty janë fal. nis për arditit. E mas që më tha më fal, mas 5 minutave ja nisi prap. E thash, Gabim është një herë, e dyta herë është me qëllim, a kupton? Ju ka kërku falje për komentin, a? E po ti boni herë atëherë prapë e boni. Unë i po, thash. Po, po ju ka kërku falje, a? Jo, e boni me ironi. Më po. fal demek nëse të bezdisa që ta thash atje kur i kishim nalë te dhoma. Po mas 5 minutave boni prap. I thash, ti i thash nuk ke koherencë, se ti nëse e ban, kërkon falje, e mas 5 minutave e ban prap, ti ke gabu herën e parë, ka mundësi, po herën e dytë e ke ba me qëllim. Se dy herë Njësoj, të njëjtën gjë që bëri me mua. Unë s'i kam shumë qef sendet. Mu, çka ke për shembull, thu ma në ftyrë dhe Me mu po sillet shumë mirë, pra. Edhe me mua. Komplimente pa fund. Edhe mu qika jam qika. Ai. Oh, shit. E të zgjem tani. Banor, hapni derën banorëve të tjerë. Vllai madh thuj mërë të na hapin derën. Ha. Okej. Edhe vëne karikën. Le, le ta vënën karikën, thuj na Ilirit. Nejse. Hajt, si thonë edhe. Jo, realisht ka drejt Ibro që s'duhet me i dhënë kaq shumë vlera. Po Klodi, ama një tim. Hyri me këmbën e Ama një tim. gabuar. Një çka? Një tim. Tani ta, ta çoj vallen deri në fund. Jo, okej, po nuk është puna aty se kjo shoqëra është temë që lidhet në përgjithësi a din edhe për secilin edhe në të ardhmen, a kupton? Nuk është çështja vetëm e tina. E, që e cek, Jo, unë realisht besoj që ne, aq sa i njoh unë njerëzit që janë këtu brenda, po të kishte hyrë ndryshe, do ta prisim shumë po mirë. normal. Shumë, shumë mirë. Edhe do ndjehej rehat. Po s'besoj, mu mjafton me kqyr natën e parë si e kena nis. Besoj. Aty meta, valla. Kur? Natën e parë, zi, meta. Po gjithsecili hin me qëllimet e veta, e kupton dhe qysh në varet krejt, se nuk është hera e parë që është ai para kamerave dhe e din shumë mirë se çka bën, domethënë, krejt i njekim, e njekim interesin tonë, do janë këtu veç për vëmendjen, çfarë lloj, çfarë lloj me vëmendje, se për vëmendje na krejt, po në varet çfarë lloj, Po, më, qysh jo, po jo. do me marrë Ka dhe që vëmendjen, nëse apo bajnë skandal se kanë problem. Unë e mendoj që shumë ma shumë vlera dhe shumë ma shumë... Bile, do njerëzve ju duhet më shumë skandali. Po, kur bën e që ajo është... Po, ama ditët duhet kërkojnë ndjesë, duhet me ditë me kon me e bo skandalin. Po. po. Jo secili ta pranon. Po. Se jemi natyra të ndryshme, unë s'ta pranoj për shembull skandalin. Për ndryshe... Unë nuk ta pranoj, unë skandalin s'ta pranoj, se edhe e ceka. Më nuk, jo, jo, nuk ka, nuk ka çmim në botë, në përtej botës, që shkon mbi vlerat e njeriut, po, normal. Ma të lutem. Halal të kuftë. Ma të lutem. Po, është shumë normale. Edhe hiq, hiq ma shumë se, do me thonë, s'ka shumë kohë, nuk kaloj që e ceka. Non-stop vazhdimisht me dalë. Tash na, na do, na do po. bojmë lojna, po ama sedër, sedër është kjo. Sedër është kjo. Mos u zabatni. Po, do me thonë që kur dalsh prej këtu... Kemi familje, kemi fëmijë, kemi sene, po, no ma i raft. Nuk, nuk, kjo nuk zavendësohet. Ti luj bënu i ose unë, Arditi, të bëhemi zoti, të luj pa u kompromitu. Po. Se çka ndodhë rrjedhoja në situatë si, për është tjetër mesele. Po këto gjana, bët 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 të te, bët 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 të ajo dhe dil kesh për shembull zgërdhi unë ato se se bëj. Ajo është gjë shumë e Si? keqe. Janë nalë dritat, ha që Po, flajmë, ma mirë. Ta fshiva shpirti që më Flajmë mirë, sonte. Faleminderit. Unë nuk e, unë nuk e bëj. Edhe Jo, pik. as unë. Jo, jo. Është shans. Prandaj duhet me ditë me kon me duhet me gjetë personin e përshtatshëm për Po normalisht se masanej Jo, del edhe qaf keq njeriut nuk për i bi, po tentativ mra ka njeri bum qaf, me ta- falimentim. Si Ta mas kokën me E pe. valla 30 vjet karrierë nuk i kom bo me hup fytyrën. Po pikërisht pra. Ja, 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 ja. Po kjo, a din, kjo, okej ti, po kjo do të me vlejtë edhe për kur është, për kanë, për secilin që është tu ja nis. Shkënjë ke ajo. Ose për ata që kanë pak, a kupton?